Në sheshin e qytetit në Tetov, u nis Babadimri në biçikletë për të përfunduar me vizitë në qendrën për edukim dhe rehabilitim të fëmijëve me pengesa në zhvillim. Kjo mas kritike organizua nga Tetova në biçikletë, e cila për herë të dytë organizon këtë ngjarje. Dojdov në qytetin e Skadagjis zradovam dhe qinjata vë centarot vinojit të zasite. Kje odnese me poklon qinja, ova e vtora godina kako go pravime, Tetova në to që go organizira ovaj nastav. Da im odneseme malku sreća na ovije deca, za da bidat ušte posrećni ovaj period, zato što znajeme koliko site sakavat podaroci. Por, përse Babadimri kësaj radhe soli dhurata me biciklet e jo në mënyrën tradicionale? Zato što irvasite nekako se teški za hranenje, a to čak ote besplaten za idenje. Ne možeme da mu stavime raketi za da leta, međutoa može da go vozime i vo zimskiot period, eve gledate sonce ima, tako da mislam neka je soodvetnoto vozilo za ovaj nastan deneska. Është kjo radha e 21 e masës kritike Tetova me biçiklet që po qëndron në Tetov për të promovuar vozitjen me biçiklet dhe për të ndikuar edhe në aspektin ekologjik. Organizatorët thonë që do të tentojnë që këtë ngjarje ta shënojnë tradicionalisht.